agendën e planifikuar ndoshta kohë më parë, nuk ka diçka të jashtëzakonshme. Agenda nuk është, nuk ishte domosdoshme të anulohej, takimi ishte tepër i rëndësishëm atje. Komunikimi me çarqe diplomatike evropiane ka pesh specifike. Situata nuk është aq alarmante sa që bëhet her pas here këtu dhe në Tiranë. Fundja, institucionet e shtetit funksionojnë dhe u dëshmua se vërtet kishim të drejt kur pohonim se në veriun e Kosovës ka penetruar thell sistemi i sigurisë së Serbisë dhe strukturat fashiste, unë i kam quajtur neofashiste madje, për cilat sot dhe dje u deklaruan edhe institucionet e NATO-s, madje ato kërkuan që policia e Kosovës të ndërmarrë masa dhe ata të dalin para drejtësisë. Tash nuk ka nevojë që tipet alarmi, kam bënë alarmit, sepse procesi ka hyrë në rrugën e zgjidhjes, janë qeveria e Kosovës, presidentja e Republikës, ka sinjalizuar qartë se janë gatshëm që të shkohet drejt zgjidhjeve të reja, sërishme, në veriun e Kosovës. Ashtu profesor, që është jashtë si do të organizohen këto zgjidhje? Natyrisht, këta kanë dhënë edhe përgjegje disa prej strukturave përgjegjëse të Republikës edhe deputet në deklaratat e djeshme dhe të sotme, se ato do duhej të pasonin pasi që ambientit spastrohet nga elementi fashist, nga bandat e kriminalizuarat që tashmë janë identifikuar dhe është detyre shtetit që të intervenoj. Dhe në këtë pikë, unë mendoj që... Intervenimi, sa është i mundur? Intervenimi gjithsesi është i mundshëm, nëse ata janë Kosovë, ashtu si që janë kapër ata 5 bashkëveprimtarë të këtyre bandave fashiste, do të kapën edhe të tjerët me kalimin e kohës dhe duhet të përgatitet terreni që veri i Kosovës të gëzoj mundësi qytetarët e Republikës Kosovës atje dhe të komunitetit serb gjithsesi të çlirohen njëherë mirë nga këto banda dhe të shkohet drejt zgjidhjeve demokratike. Gjithmonë duke pas parasysh që interesi nacional është që me minoritetin serb ne mos t'i ashpërsojmë situatën. Nuk është në interesin e Republikës Kosovës që të bëhet e pamundur bashkëtesa me minoritetin serb. Përkundrazi, ne duhet bëjmë çmos që ata ta ndjejnë veten në shtëpinë e vet. Zotë Qiri, për juve, me këto veprimet e fundit që u bën për institucioneve të Kosovës,